Mirë se u rikthyet në program, ne kemi të ftuar sot doktor Arjan Mezini, mjek pneumolog. Dhe pak më parë doktor ne ndoqëm informacionin lidhur se si diagnostikohet dhe vlerësohet kjo lloj sëmundje, sëmundja e spokut. Por çfarë mund na thoni, cila është gjëja e parë që duhet të bëjë një pacient lidhur me këtë sëmundje? Ajo që unë e përmenda është thash nëse një pacient ndjen që ka sekrecione të shtuara bronkiale, ka koll persistente, koll që nuk qetësohet, vështirësi në frymarrje, patjetër dhe kur kemi edhe një sidomos dhe anamnezën e duampiris, për një kohë gjatë duhet drejtohet tek mjeku. Sa më shpejt të diagnostikohemi, aq më mirë është. Dhe aq më shumë kemi mundësi po themi qoftë terapeutike, qoftë dhe masa të tjera për ta mbajtur këtë sëmundje të paktën në stagnacion. Duhet kuptojmë që është një sëmundje e cila çon në depresion, sepse këta janë smur që duke mos u ngopur me ajër, sigurisht kufizojnë dhe lëvizjet e tyre. Nga ana tjetër, mungesa e lëvizjeve fillon dhe ul atë që quhet masën muskulare. Dhe janë pacientë që në stadet e avancuara të kësaj sëmundje kanë probleme dhe me veprimtarinë e përditshme, veprimtarinë më të thjeshtë. Çfarë është terapia me oksigjen? Terapia me oksigjen është atë që mund shkria nuk e merr dot, ne duhet kuptojmë që pa oksigjen nuk jetojmë dot. Nuk mund të kryejmë dot asgjë. Indet dhe qelizat tona pa oksigjen quhen indet dhe qelizat vdekura. Terapia me oksigjen është futja në mënyrë artificiale e oksigjenit, ku këta pacientë, sidomos pacientët me emfizem pulmonare, ku ai shtrati vaskular është shkatruar ose zgjeruar, ajo që quhet hapësira ku shkëmbehen. Dhe në ky stad ku kërkohet patjetër marrja e oksigjenit në mënyrë mekanike, që përcaktohet nga mjeku për vlera caktuara, kur në gazometrin që kemi bërë, presionin parcial i oksigjenit është në 60. Në rastet e përkeqësimit në këto stade, cilat janë masat që merren ndaj këtyre pacientëve? Gjithë studimet kanë treguar që rehabilitimi pothuajse ka të njëjtën vlerë si terapia konservative. Është shumë i rëndësishëm, unë e përmenda pak shkarazi më përpara që këta, sidomos në stadin e 3, në stadin e 4 është më tipike, janë pacientë të cilët kanë mungesë të oksigjenit. Pikërisht mungesa e oksigjenit çon ato disney që këta pacientë në lëvizje më të vogla, po themi ju merret fryma dhe shmangin aktivitetin fizik, pilës arrihet deri kur në lojë hyn dhe zemra, sepse është një sëmundje që prek dhe zemrën, kur në lojë hyn dhe zemra janë të pamundur, po themi që të bëjnë dhe aktivitetet më normale, veshjen dhe çveshjen, dhe kërkojnë asistencë. Duke qenë se ne jemi duke folur për përkeqësimet në fazat... Atëherë, ke përkeqësimet do kthehemi pak e rehabilitimit tek ajo që ju më pyetet. Shumë e rëndësishme, bota sot, fatkeqësisht që ne nuk janë, ekzistojnë ambulanca multidisiplinore që merren me këta pacientë jashtë terapisë konservative që japim ne si mjek pneumologë, ku ata i asistojnë dhe i mësojnë se si përdoren bronkodilatatorët, ato që populli, unë po i quaj thjeshtë, se nuk janë ashtu pompat e famshme, bëjnë gjimnastikë respiratore, kanë aparate të caktuara që në formë flatëri, me elik që krijojnë rezistencë brenda rrugëve të ajrit për të lëvizur sekrecionet, që është shkaku kryesor i krijimit të infeksioneve sekondare që përkeqësojnë këta pacientë dhe i çojnë një hap më tutje drejt dëmtimit të funksionit pulmonar. Tjetër është trajnimi fizik, sigurisht që janë studio me fizioterapeut posaçëm, sepse edhe po themi ngarkesa fizike që u jepet këtyre pacientëve duhet të jetë individuale në bazë të shkallës së dëmtimit, dhe patjetër është dhe ushqyerja. Por e para, unë do thosha është duke qenë se shkaktari kryesor është duhani në 80 deri në 90% rasteve, gjëja kryesore është abstinenca përkundrejt duhanit. Në momentin që inflamacioni është kronik, si në rastin e këtyre pacientëve, pra me sëmundje pulmonare obstruktive kronike, çdo cigare e pirë vazhdon e mban procesin inflamator në këmbë dhe vazhdon kontribon gjithnjë më tej drejt ngushtimit rrugëve të ajrit dhe Doktor, me qenë se ne ishim duke folur për përkeqësimin e kësaj lloji sëmundje, një ndër fazat finale të trajtimit të kësaj sëmundje është dhe kirurgjia. Por më shumë do të ndjekim të gjitha llojet e kirurgjisë që kryhen në materialin e bashkangjitur. Në përgjithësi rastet e sëmundjeve pulmonare obstruktive kronike trajtohen me ilaçe, por në momentin kur ilaçet nuk janë të mjaftueshme për pacientin, është e nevojshme ndërhyrja kirurgjikale, rastet e të cilit do të na i tregojë doktor Arbeni. Ashtu si thatë, spoku në përgjithësi trajtohet me ilaçe, me inhalues të ndryshëm dhe normal që ndjeket që pacientët ndjeken nga pulmologu, ndoshta nganjëherë edhe me vite të tëra, në varësi të gravitetit të sëmundjes. Në bazë të studimeve të triazheve që janë bërë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ose NET Trial, që është National Emphysema Trial,
i bërë në Amerikë, konkludohet që pacientët të cilët përfitojnë më së shumti janë ata pacientë ku dëmtimet e emfizemës kanë prekur pjesët e larta të mushkërisë ose lobët superiore. Të mos harrojmë që mushkëria ndahet në 3 pjesë në të djathtën, ka 3 lobe, superiore, të mesme dhe inferiore, dhe pjesa e majtë që ka vetëm 2 lobe, pjesë superiore dhe inferiore. Pacientët që përfitojnë janë ato që kanë dëmtime në pjesën superiore, që do thotë në pjesët e larta të mushkërisë. Cilat janë raste konkrete? Tani, emfizema do thotë dëmtim i indit të mushkërisë që çon në bllokimin e ajrit. Do thotë ajri nuk largohet nga mushkëria, bëhet ose air trappement, si thuhet në anglisht, që do thotë ajri mbetet aty, volumi i mushkërisë rritet tepër, janë të sqaruar, për ata dhe terminologjia njihet si lung volume reduction surgery, që do thotë reduktim i volumit të mushkërisë së rritur. Në fakt është mushkëri e dëmtuar që ka rritur volumin. Pjesa aty e cila tërhiqet është lobi superior i mushkërisë së djathtë, e cila është dëmtuar nga emfizema dhe është një pacient i njohur me COPD ose me SPOK që ka dëmtime të theksuara, sidomos të pjesës së lartë, të pjesës superiore të djathtë, e cila do të largohet gjatë kësaj ndërhyrje kirurgjikale. Gjë që mundson rihapjen e volumit të mushkërisë së pjesës së mbetur, të lobit të mesëm ose të lobit inferior. Sa rrezika si operacion, si ndërhyrje? Si operacione kirurgjikale nuk janë shumë të rrezikshme, të them të drejtën, domethënë rrezikshmëria e tyre është diku nga 1 deri në 2%, që do thotë nga 100 pacient 1 deri në 2 mund të kenë komplikime, si gjakderdhje, rrjedhje të vardueshme të arit, apo edhe mund të humbin jetën, por janë operacione që japin sukses të theksuar dhe përmirësojnë cilësinë e jetës së këtyre pacientëve. Dhe kur këto ndërhyrje pastaj nuk mund të bëhen sipas me reduktimin e volumit të mushkërisë, atëherë fazat e avancuara ose grada e 4 të spokut pastaj kalohet tek ndrimi i mushkive ose tek transplantimi i mushkime. Kjo është trajtimi i fundit pastaj kirurgjikal tek spoku. Por normal janë fazat e para që bëhet me lung volume reduction surgery. Patjetër që ka efekte të mira dhe studimet tash kanë treguar që pjesa superiore ku largohet efektet janë shumë të mira dhe pacientët përfitojnë si në cilësinë e jetës, por edhe në jetë gjatësitë të tyre. Grupet të ndryshme pastaj, kur spoku prek mushkujt ose lobët inferiore të tyre, rezultatet nuk janë të mira, madje thuhet që rezultatet e tyre janë pothuajse të njëllojta sikur në rastin e ndjekjes me medikamente. Do thotë në ato raste nuk rekomandohet lung volume reduction surgery ose reduktimi i volumit të mushkërisë, por kalohet pastaj në fazën tjera që është transplantimi i mushkërisë. Po bullektomia? Në çfarë? Bullektomia është një tjetër patologji e mushkërisë, që po ashtu prek pacientët me SPOK, por këtu kemi zona të caktuara të mushkërisë, të izoluara, ku bëhet dëmtimi i saj. Bullat janë një lloj dëmtimi, një lloj baloni, si thuash, një lloj hapësire që e mbushur me ajër që ka mure të holla, do thotë alveolet janë të dëmtuara dhe bëhet një lloj cisti me ajër që mbush një lloj baloni. Edhe ato mund të jenë nga dimensione milimetrike, por mund të shkojnë deri tek bullat gjigante, si thuhet, që mund të mbulojnë diku për 30% të hapësirës së toraksit ose të mushkërisë. Edhe ato kanë të njëjtin efekt pastaj sikur një emfizeme generalizuar që është, sepse duke u rritur bulla, bën shtypje të mushkërisë normale. Edhe në këto raste bëhet ndërhyrja kirurgjikale, që bëhet largimi i kësaj bulle, tek ne këto ndërhyrje mund të bëhen edhe me video assist, laparoskopi, ndërhyrje mini-invazive, me 2-3 hapje të vogla, nga 1 centimetër, dhe bëhet largimi e asaj pjesë të mushkërisë ose i bullës që është dëmtuar. Në këtë rast normal që kur largon 30% të një pjesë të dëmtuar, atëherë mushkëria tjetër e mbetur hapet dhe rezultatet janë shumë të mira. Mos largimi i këtyre shkakton qarjen e bullave. Do të ato mund të hapen, mund të eksplodojnë, që shkaktojnë pastaj problemet e mushkërisë ose smundjen tjetër që është njohur si pneumotoraks, që do të thotë ajri rrjedh nga mushkëria dhe bën komprimimin e mushkërisë. Po zgjatja e këtyre ndërhyrjeve ndryshon nga njëra tjetra? Ndryshon, patjetër që ndryshon. Bulektomit janë më lehtë të trajtueshme. Operacionet nuk janë aq të gjata, mund të zgjasin diku për gjysmë ore, ndoshta nganjëherë edhe më shpesh.
Lung volume reduction surgery mund të jetë pak më të komplikuara, sepse do të jetë thjeket një sasi më e madhe e mushkërisë. Nganjëherë indi i mushkërisë që është një dëmtuar që duhen pastaj nevojë për sutura të tjera, mund të ketë rrjedhje të arit më të gjatë. Domethënë lung volume reduction është më e komplikuar se sa një bulektomi. Në momentin që ndodh transplanti, mund të themi që pacienti do të ketë të njëjtën jetë. Pacientët normal që me transplant bëjnë pothuajse të njëjtën jetë si çfarëdo pacienti tjetër. Domethënë janë mushkëri të reja që vendosen aty, të padëmtuara, por që të bëhet të transplanti janë disa kritere që pacientët tjetër duhet i përmbushin ato, duhet i përmbushin mosha, nuk bëhet transplantin të një pacient mbi 2-3 vjeçar. Janë kritere, zakonisht tentohet tek pacientët sa më të ri që janë që të kenë edhe përfitime të madhe të transplantit. Doktor, sa është probabiliteti që të rinjt të kryen këtë lloj ndërhyrje kirurgjikale? Në Shqipëri transplanti nuk bëhet, kështu që për arsye të ndryshme, është mentaliteti shqiptar i dënimit ose i dhurimit të organeve për transplant. Për ndryshe do të mund të bëj, sepse ne kemi kryer transplante në Britaninë e Madhe, në mushkëri, kështu që pjesa kirurgjikale nuk do ishte problem. Dhe pasi ndoqëm rastet të cilat trajtohen me kirurgji të këtyre lloj pacientëve me këtë sëmundje vërtet të rëndë, doktor Ariani, çfarë mund na thoni lidhur me përditshmërinë e këtyre lloj pacientëve që janë me këtë sëmundje të spokut? E para njëherë do thosha unë që këta cmur e përmenda dhe më sipër don nga aja deri zhëja nëse do ta thjeshtonin është lënia e duhanit, abstinenca e duhanit që është shumë e rëndësishme. E dyta është edukimi i këtyre cmurëve, se si këta shoqërojnë mjekimin e këtyre, se si e bën mjekimin e këtyre, do të jenë shumë korrekt me trajtimin që konservativ që do jepet nga mjeku. Nga ana tjetër janë të smurë që duhet fillojnë dhe me ngarkesën fizike, sepse prishja e kualitetit të jetës është goxha thelbësore, me ngarkesën fizike sepse atë atrofia e muskujve që çon në vetvete dhe spoku është një smundje që dëmton dhe sistemin muskular dhe skeletik. Dhe sigurisht humbja e masës muskulare bën akoma më vështirë, e thekson akoma më tepër këtë displinë ose mosngopjen me ajër. Kështu që janë të smurë që patjetër duhet fillojnë sipas mundësisë që kanë dhe ngarkesën fizike, qoftë dhe hecet e thjeshta, për të rritur masën muskulare, ushtrime ndoshta pak më të vështira që të shtohet masa muskulare dhe sepse në këtë mënyrë është vërtetuar që edhe dispnea perceptohet ose ajo marrja e frymës perceptohet shumë më lehtë nga këta cmur. Por sa e rëndësishme është ushqimi dhe ushqyerja lidhur me këta pacientë, të cilët janë të diagnostikuar me SPOK, duke patur parasysh një rol kryesor ka vërtet pesha e trupit. Por më shumë do të ndjekim doktoresh Andrela Andreoli, mjeke nutricioniste me këshillat e saj. Gentili telespettatori, ben ritrovati. Ancora una volta al Pasari Ri. Questo bellissimo posto con tanta... Të nderuar teleshikues, mirë se u ritakuam. Edhe këtë herë jemi te Pazari i Ri. Ky vend i bukur me shumë fruta dhe perime të mira, shumë vlere ushqyese të nevojshme për shëndetin. Por sot do të flasim për një sëmundje shumë të rëndësishme. Frymarrja me vështirësi dhe një sër simptomesh klinike. E ognuno di questo ha bisogno di una alimentazione, di una dieta personalizzata. Secila prej këtyre ka nevojë për një dietë ushqimi të personalizuar. Pse duhet kjo? Sepse jo të gjitha ushqimet bëjnë mirë për këtë sëmundje. Të sëmurët që vojnë nga sëmundjet kronike bronko-pneumo-penguese, ose janë mbi peshë ose janë ushqyer keq, tek i njëjti person. Këto të dhëna klinike kanë nevojë për një tjetër lloj ushqimi. Çfarë do të thotë kjo? Që duhet të kemi parasysh peshën e pacientit, por edhe një pacient mbi peshë pra shumë i shëndosh, siç po shoh shumë tani në Tiranë. Kur erdha dikur 14 vite më parë, nuk i shihje. Por të njëjtët pacientë që janë mbi peshë mund të jenë ushqyer keq me proteina, pra mund të kenë pak proteina në trup. Ma lo stesso soggetto con l'obesità può avere una malnutrizione proteica, cioè avere poche proteine nel proprio corpo. Për këtë arsye mund të ketë vështirësi të marrë frym. Do t'i duhet më shumë oksigjen. Këta persona duhet të peshohen, duhet marrin kontrolle mjekësore shumë të kujdesshme, ose nga nutricienët. Përveç të peshuarit, sepse pesha nuk na thot nëse personi në fjalë ka shumë yndyrna apo jo, duhet të bëjnë edhe kontrolle të tjera. Matja e masës së trupit, por mbi të gjitha e rëndësishme është që të ndiqen në kohë.
dovrebbe fare delle indagini ulteriori, quale la misura della composizione corporea, ma soprattutto essere seguito nel tempo. Una volta che noi abbiamo... Pasi të kemi këto të dhëna, mund të krijojmë një dietë të specializuar për këta pacient që vuajnë me frymëmarrjen. Pastaj varet edhe nëse subjekti është i shtruar apo jo, nëse ka pajisje për frymëmarrje apo jo. Për të dhënë këshilla praktike, siç jam mësuar tashmë, duhet përpiqemi të ham më mirë. Çfarë duhet ngrënë? Antioksiduesit, siç kam thënë në një episod tjetër, ku t'i gjejmë këto përbërës të rëndësishëm për këto lloj sëmundjesh. Të agrumet si mandarina, portokalli mbi të gjitha, lëngu i portokallit është shumë i rëndësishëm. Pra lëngjet, sepse këta njerëz duhet të pinë shumë për të ndihmuar qarkullimin. Pra portokalli me sheg. D'arancia, cioè i liquidi, perché queste persone devono bere moltissimo per fluidificare il percorso. Quindi le arance, ma anche il pompelmo, ma vanno benissimo anche i peperoni, rossi e verdi. Edhe specat janë shumë të mirë, të gjelbër dhe të kuq. Pse specat të kuq apo të gjelbër? Sepse specat e gjelbër kanë vitamina C, siç kanë edhe agrumet, mandarinat, kivit, portokajt. Ndërsa specat e kuq kanë likopen, një antioksidues shumë i rëndësishëm që gjendet edhe te domatet, por janë të rëndësishme për këta pacient. Duhet të përdoret edhe brokoli, sepse ka shumë antioksidues. Sigurisht ka më shumë gjëra për të thënë se këto që po themi tani. Mollët e kuqe për shembull ose mollët e gjelbra dhe dardhët. Por duhet të jenë të ziera, sepse tretja bëhet më e lehtë për këta pacient. Është mirë që të zihen. Sigurisht pa sheqer, sepse sheqeri shton glicemin, nëse janë mbi peshë. Është diçka më e ndërlikuar. Allora, per riassumere, i consigli che vi do sono: 1. Pra që ta përmbledh, këshillat e mia janë: 1. Të shkoni te mjeku ose nutricieni që t'ju shpjegoj se çfarë duhet. Peshëhuni, sepse nëse shihni ndryshim të peshës, sidomos nëse pesha ulet, ushqeheni keq. Una malnutrizione, bere molto acqua o spremute, ma duhet të pini shumë ujë ose lëngje frutesh. Por një orë para ose prapa ushqimit, jo gjatë ushqimit. Duhet të hani më pak, por më shpesh gjatë ditës. Hani mëngjesin, pastaj diçka para dreke. Drek hani pak, pastaj sërish para dite, pastaj darkën, si dhe diçka të vogël në mbrëmje. Vakte të vogla jo të bollshme. Piccoli pasti non abbondanti. Ovviamente anche la carne e il pesce che serve per avere le proteine. Sigurisht duhet të hani edhe mish dhe peshk, të cilat ndihmojnë me proteinat, por pa e tepruar. Makaronat, mishin dhe peshkun hajeni në drek. Pastaj mos ushtrini të çlodheni pas buke, por prisni pak kohë para se ta bëni. Nëse jeni duke përdorur pajisje për frymëmarrje ose oksigjen, nuk duhet ta hiqni kur jeni duke ngrënë. Duhet të gjeni si t'i bëni të dyja. Shpresoj që kjo t'ju bëj pak më të lehtë këtë problem kaq të rëndësishëm. Che vi possa rendere un pochino più facile questa problematica molto importante.